Përshëndetje nxënës të dashur. Ja të kemi përsëri bashkë në lëndën Gjuha Shqipe, klasa e 4. Tema për ditën e sotme është Hartojmë planin për pushimet. Në fakt, sa herë në shkojmë pushime apo në një vend të caktuar, shpeshherë shkojmë me plan, ndonjëherë shkojmë dhe pa plan. Ama, kur ne organizojmë një plan të caktuar, na shkon më mirë. Le të shohim se si organizojmë këtë plan. Fillimisht, cilat janë fjalët kyçe me cilat ne do të ndeshemi? Kemi fjalën plan, veprimtari, qëllim, ver, pushime, bregu i pulobardhave. Ne thamë që një plan për një veprimtari të caktuar na bën që një ekskursion apo pushimet na shkojnë më mirë. Por çfarë kuptojmë me një plan veprimtarie? Çfarë duhet të bëjmë për të realizuar një plan? Fillimisht, çfarë do të bëjmë? Na lind pyetja. Në këtë udhëtim, në këtë pushime, në këtë ekskursion që ne do zhvillojmë, çfarë do të bëjmë konkretisht? Cili është qëllimi? Ku do të shkojmë? Është pyetja tjetër. Pra në ç'vend do të shkojmë në këto pushime të planifikuara? Kur do të shkojmë? Na tregon kohën në të cilën ne do ta kryejmë këtë udhëtim, cilët do të jenë pjesëmarrësit, pra bashkë me ju që po krijoni këtë plan, duhet të ketë edhe pjesëmarrës të tjerë. Nëse do të bësh një udhëtim me familjen, besoj do mund të jenë pjesëtarët e familjes, ose nëse bën me shokët, do të jenë shokët e klasës në një ekskursion për shembull. Çfarë do të arrihet? Pra pse po bëhet një ky ekskursion apo këto pushime për një qëllim të caktuar? Konkretisht, ne do të ndalemi tek një tekst, një ditë në plazh, për ta lexuar atë fillimisht dhe më pas për të nxjerr disa nga pikat kryesore për krijimin e një veprimtarie. Po t'i hidhni një sy fillimisht, kemi një tekst i cili her pas here ka larmishmëri ngjyrash. Pikërisht këto ngjyra janë ato që më pas do të na ndihmojnë për të klasifikuar hapat e një veprimtarie. Lexojmë së bashku një ditë në plazh. Një ditë vere, Miri, Beni dhe Edi u ngritën herët dhe shkuan në plazh për të peshkuar. Ata morën me vete pendët e notimit, maskën për të parë në ujë, fyzën e frymëmarrjes, fushnjën për secilin dhe qeset e najlonit për t'i mbushur me gjahun e detit. Si kryetar grupi, zgjodhën Mirin. Në fillim, djemë të shkuan në bregun e pulobardhave. Në breg, gaforet e trembura nga valet e bardha, fshiheshin në përshkëmbinj. Beni arriti të kapte njërën prej tyre me ngjyrë të kuqe. Kjo është pjesa e pare tregimit tonë. Çfarë vëmë re? Kemi, kur ndodh kjo gjarje? Një ditë vere. Cilët janë pjesëmarrësit? Janë Miri, Beni dhe Edi. Për çfarë po organizojnë ato këtë veprimtari? Pra për të peshkuar, cilët janë disa nga mjetet cilat ato morën me vete. Kemi pendët e notimit, besoj gjithë e dini pendët e notimit që vjen te këmbët si lopatëza, cilat ju ndihmojnë që të zhyteni thell në det. Maskat, pra maskën që vendosin tek pjesa e syve ose mund të jetë dhe totale për të gjithë fytyrën. Kemi fyzën e frymëmarrjes, e cili është ai shkopi që bën lidhjen e pjesës së gojës me pjesën lart sipërfaqes për të marrë frym. Kemi fushnjën, e cili është një shkop në formë shigjete, e cili na nevojitet për të kapur gjahun. Kemi gjithashtu qeset e najlonit, cilat janë qeset të bëra nga një material i hollë, që nuk është i rënd, për të futur aty brenda gjahun. Ku? Në bregun e pulobardhave. Kemi dhe kryetarin e grupit, sepse një aktivitet ka nevojë dhe për një kryetar, që të zbatoj hapat e një plani të caktuar. Në këtë rast, kemi Mirin si kryetar. Le të shohim më tej se si do të vazhdoj kjo veprimtari. Pastaj, tri djemë të shkuan të gjiri i qetësis. Kërmint e veshur me alga të kuqe, nxirrnin kokën mbi detin e qetë. Në fund të detit dalloheshin peshq, iriq, guacka, kërminj e yje deti. Djemë të zhytën për të mbledhur sa më shumë syresh. Pastaj, ku
kur dolën në breg, ata numëruan gjahun. 50 iriq, 70 kërmin, 7 gafore, 3 yje dhe 60 guacka. Kjo gjë I gëzoi djemt pa mas. Pra këtu kemi vazhdimin e kësaj veprimtarie. Çfarë bën djemt? Nga bregu I pulëbardhave, shkuan drejt gjyrit të qetësisë, një tjetër vend, sipas planifikimit të tyre. Më pas, çfarë bën? U zhytën. Pra si e realizuan ato veprimtarinë e tyre, mënyrën se si realizuan, duke notuar, po gjithashtu dhe duke u zhytur. Dhe së fundmi, dhe me ngjyrën tjetër që e kam përcaktuar, është gjahu të cilën ato arritën të kapnin në fund të kësaj veprimtarie, që ishin 50 iriq, 70 kërmin, 7 gafore, 3 yje dhe 60 guacka. Pikërisht në këtë përshkrim të bukur të një dite vere, ishin të ndërthurur brenda të gjithë hapat e një veprimtarie. Ne, në fakt, e analizuam, megjithatë, le të ndalemi edhe një herë tek veprimtaria. Për para veprimtarisë kemi dhe shpjegimin e fjalorit, gjatë leximit u mundova t'ju a shpjegoj, megjithatë, kishin fjalën fyzë. Është diçka që ka trajtën e një gypi të hollë të shpuar tej për tej, pra, cili na ndihmon të marrim frymë. Shpeshherë ne themi dhe fyzat e gjakut, pra për enët e gjakut është një kuptim I dytë ky. Për sa I përket fjalës fushnjë, kemi është një mjet peshkimi në trajtën e një sfurku, I cili na ndihmon për të kapur gjahun. Cili ishte plani I veprimtarisë? Pra, I mbështetur në këto hapa: lloji I veprimtarisë, qëllimi I veprimtarisë, pjesëmarrësit, udhëheqësi I grupit, koha, vendi, mjetet, mënyra e realizimit dhe përfundimi. Ne I analizuam këto hapa gjatë leximit, megjithatë I rishikojmë. Lloji I veprimtarisë, çfarë lloj veprimtarie ishte? Pra, fëmijët shkuan për të peshkuar dhe themi sporti I peshkimit. Qëllimi I veprimtarisë, pse shkuan ato? Por pikërisht qëllimi ishte për të peshkuar, për të marrë sa më shumë gjah. Pjesëmarrësit. Pjesëmarrësit ishin tre shokët: Miri, Beni dhe Edi. Udhëheqësi I grupit, ne thamë që një veprimtari kërkon një udhëheqës. Në rastin ton, udhëheqësi ishte Miri. Koha, një ditë vere. I kishim që në fillim të tekstit, një ditë vere, Miri, Beni edhe kështu me radhë. Vendi. Në përgjithësi themi se vendi ishte në plazh. Dhe konkretisht, fillimisht ishte në bregun e pulëbardhave dhe më pas në gjirin e qetësisë. Mjetet. Cilat ishin disa nga mjetet, cilat ne I analizuam dhe I përshkruam njëra pas tjetrës. Tham, pendët e notimit, ishin maskat, ishte fyza e frymëmarrjes, ishte fushnja dhe qeset e najlonit që të të shërbenin atyre për të futur gjahun e tyre. Mënyra e realizimit. Si e realizuan fëmijët këtë veprimtari? Duke notuar dhe më pas dhe duke u zhytur në thellësi. Dhe përfundimi, a I arritën ato të realizonin ato që kishin planifikuar? Po sigurisht ato mblodhën një gjah goxha të mirë. Pra arritën të zinin 50 iriq, 70 kërmin, 7 gafore, 3 yje deti dhe 60 guacka. Ky pra është plani I veprimtarisë dhe hapat që dhe ju mund të përcaktoni kur organizoni një veprimtari të caktuar. A është I rëndësishëm përpilimi I një plani për të arritur qëllimin e një veprimtarie? Ne në fakt kryejmë udhëtime, ekskursione dhe veprimtari të ndryshme ndonjëherë dhe pa plan dhe na dalin goxha mirë. A më e rëndësishme është që përpilimi I një plani garanton gjithmonë realizimin e një qëllimi të caktuar. Pasi kur ke një plan, ti e ke më të sigurt realizimin e një qëllimi. Le të ndalemi së bashku në një veprimtari për të krijuar një plan bashkërisht. Atëherë, lloji veprimtarisë unë kam menduar që ta emërtojmë. Fillimisht hapat, lloji veprimtarisë, qëllimi I veprimtarisë, pjesëmarrës, siç tham, koha, vendi, mjetet, mënyra e realizimit dhe përfundimi. Lloji I veprimtarisë është emërtuar ecje në mal.
duke qënë se tashmë po vjen dhe stina e verës, koa është më e bukur, dita është më e gjatë, dhe një aktiviteti tjil do t'ishte shumë i bukur dhe mbreslënës. Qëllimi I veprimtarisë, pse do të shkojmë në normal? Të kalisim trupin, mund t'jetë njëra, por mbi gjitha të argëtohemi, pasi këto lloj veprimtarisht në sillin goxha argëtim. Pjesëmarrësit mund t'jenë nxënës nga klasa e 4 e një shkolle të caktuar pra e shkollës suaj në rastin tonë. Koha. Kemi zgjedhur të shtunën, duke qënë se është një ditë pushimi, dhe ora 7 e mëngjesit do të ishte ideale, pasi nuk mund të nisemi dhe shumë vonë, pasi del dielli, koha nxehet, një veprimtari e mirë nis herët në mëngjes. Vendi. Takimi I pjesëmarrësve mund tjetë pranë muzeut, kurse udhëtimi se ku do të bëhet kjo ecje në mal, mund të jetë mali I Dajtit një nga një shembull. Mjetet. Mjetet që do të na duhen për të bërë një veprimtari sportive në mal janë veshjet sportive, sigurisht, nuk mund të ikim pa atletet dhe një kostum sportiv, por gjithashtu një çantë shpine me ujë kryesisht dhe me veshje të tjera që të na duhen rezervë për t'i ndërruar. Mënyra e realizimit, si do të realizohet, ecje e lehtë për t'u ngjitur në malin e Dajtit duke pushuar her pas here. Dhe përfundimi është gjithmonë argëtim, është kënaqësi, është lodhje, nuk diskutohet, por është dhe një trup I mirë dhe në formë. Jam e sigurt që kjo veprimtari, nëse do të realizohet, do të sjellë shumë kënaqësi tek të gjithë ju. Erdhi momenti I detyrës së shtëpisë. Çfarë do të realizoni në detyrën e shtëpisë? Hartoni planin e një veprimtarie që mendoni të kryeni gjatë stinës së verës, duke u mbështetur tek pikat që diskutuam së bashku. Thamë jemi në stinën e verës edhe pak dhe na fillojnë pushimet verore, kështu që jam e sigurt që ju bashkë me familjen tuaj keni filluar të planifikoni diçka për pushimet verore. Pikërisht, këtë planifikim mundoheni ta rendisni dhe të bëni një plan veprimtarie, sepse qëllimet që keni do të realizohen me patjetër. Ju uroj punë të mbarë për detyrën e ngarkuar. Ju faleminderit që na ndoqët edhe sot në këtë orë mësimi. Unë ju uroj gjithë të mirat dhe bardhë të qiemi në temat e vazhdimit. Deri atëherë, miru pafshim!